mir një dashur e re apo rikthime ishin? Gjë, e dashur e re nuk i ka profesionet si një e vjetër, kurse më mirë është një e vjetër një mami, se sa një e re, zogare, zogare zblen fare. Ashtu, a? Po zogare vërtet i ka shiet, po nuk i ka shiet është se e ka vjetra. Pulla vjetër ka më të e për lëngë, se sa pulla re. Pulla re zblen fare, kur ti më a pullën apo zogun, zogus hahet, e vjetra ka profesion, ka zanat. Bravo. I thon, gjithë i thon një fjallë urtë populore. Shoferi vjetër, a moj zanatëshëm në timan, kurse shoferi ri, o si veri.